diskualifikohet Ermiona nga Big Brother VIP Albania. Mëngjesi sot më nisi me një zarf të zi në shtëpi, Luizi ka detyrën të lexojë atë për banorët e mbledhur në salon, të cilët ishin kurioztar se çfarë ka ndodhur. Zarfi shpjegon se vëllai i madh ka dhënë brëm ultimatumin e fundit për thyrjen rregullore së formatit ku nuk lejohet cënimi i integritetit të askujt. Dhuna verbale përdorën brëm në formë të përsëritur nga Ermiona përballë një shkelje të rëndë të rregullave, ndaj edhe për këtë arsye skualifikohet nga loja Big Brother VIP Albania. Kujtojmë se mbrëm nata ka qenë gjatë për banorët pasi Ermiona pati një shpërthim kundrejt Oltës, Maestros, Deas dhe Kjarës duke i quajtur të padrejt reagimin e tyre ndaj Luizit. Ai u kthye në fenomen për publikun i cili me siguri nuk depres mirë këtë vendim nga produksioni.